Po unë po pyes shumë konkretisht. Një qift i martu mes dy burrave, e që si pas ligjit juve, njëri ka mujt me shku me u regjistru si grua dhe me u martu, e tjetri me qëndru si burr, ku me anë të ligjeve të Republikës Kosovës i kishin taku të gjitha të drejtat e një qiftit, edhe në adaptim, edhe në secilin të drejt që i ka një qift i martum mes një burri dhe një gruaje. Ai konsideroni si familje këtë qift, edhe ai konsideroni si familje rastet ku me ligj keni propozuar që një grua e pa martum të ketë mundësi të lindë fëmijë përmes një dhuruesi i cili është i panjohur dhe nuk njihet. Këto janë dy ligje. Është qartë se kjo nuk ishte një pyetje, po ishte një pyetësor. Unë nuk kam se si u përgjigjem gjitha këtyre çështjeve, por ajo që do të them është se mandatin e kaluar, edhe në këtë mandat për herë të parë kemi ndërmarrë hapa të qartë dhe të matshëm për të vendosur familjen në qendër të politikë bërjes shtetërore. Çështjet të cilat u adresuan këtu nuk i konsideroj çështje të familjes, por çështje gjinore. Mund bëjmë një debat në ditë tjetër për çështje gjinore, por siç e dini, ministria është ministria e punës familjes, jo e çështjeve gjinore, e punës familjes dhe vlerave të luftës shkrimtare. Jo vlerave të luftës, po vlerave të luftës shkrimtare, se lufta jo nga qeveria përfshirë edhe dhomat e specializuara të Kosovës në këtë drejtim. Komunikimi institucional me partnerët ndërkombëtar është i vazhdueshëm dhe i strukturuar, duke u zhvilluar në mënyrë të përgjegjshme dhe në përputhje me natyrën e ndjeshme të proceseve gjyqësore. Po ashtu nuk kemi hezituar të ngrejmë zërin kundër vendimeve të padrejta ndaj krerëve të UÇK-s, siç ishin për shembull mos lejimi i ish-presidentit Thaçi për të marrë pjesë në varrimin e babait të tij, si dhe pranimi i dokumenteve zyrtare të shtetit gjenocidal të Serbisë si prova në procesin gjyqësor atje. 5 viteve e gjysmë, gjithsej janë ndarë nga Republika e Kosovës mbi 37 milion euro për mbrojtjen e të akuzuarve padrejtësisht në Hag. Pra nuk jemi kursyer për t'i mbrojtur me avokatët që janë përzgjedhur prej vetë atyre. Kontributi më i madh që unë si kryeministër e kam dhënë për këtë çështje është kur si deputet i Kuvendit Republikës nuk e kam votuar ndryshimin kushtetues dhe as ligjin për dhomat e specializuara në Kosovë.